Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen, siç e dëgjuat edhe në lajmet, tha sot në Prishtinë se Kosova është një nga përparësitë e tij kryesore dhe se shkurtimi i pranisë ushtarake në vend do të ndodhë në përputhje me gjendjen e sigurisë. Gjatë vizitës së tij të parë në Kosovë, në postin e ri, zoti Rasmussen tha se të gjitha vendeve të Ballkanit duhet të ofrohet perspektivë euroatlantike, por kusht për një gjë të tillë është zgjidhja e mosmarrveshjeve kufitare dhe respektimi i të drejtave të pakicave, siç njofton nga Prishtina korrespondenti ynë Besim Abazi. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen tha sot në Prishtinë se shkurtimi i pranisë ushtarake të Aleancës Veriatlantike do të ndodhë në pajtim me gjendjen e sigurisë në Kosovë. Ai bëri këto komente pas takimeve me udhëheqësit politik të vendit, i cili ka siguruar se Kosova do të jetë një prej përparësive kryesore të punës së tij. Ai nënvizoi se fakti që vizita e tij e dytë pas marrjes së detyrës së sekretarit të NATO-s bëhet në Kosovë dëshmon për rëndësinë që i kushton Kosovës kjo aleancë. Zoti Rasmussen kishte përlemruar në fjalimin e tij të parë në postin e sekretarit përgjithshëm se deri në fund të mandatit të tij, trupat e NATO-s do të shkurtohen në një forcë reagimi apo do të tërhiqen së bashku nga Kosova. Ai tha sot se numri i trupave do të shkurtohet në vitet që vijnë, por shkurtimi do të ndodhë në pajtim me shkallën e përmirësimit të gjendjes së sigurisë në vend. We will definitely not take decisions that have a negative impact on the security in Kosovo. Ne përfundimisht nuk do të marrim vendime që kanë ndikim negativ në gjendjen e sigurisë në Kosovë. Ne do të sigurohemi se çdo vendim do të mbështetet në këshilla të besueshme ushtarake dhe vlerësime gjithëpërfshirëse politike. Ne do të mbetemi të përkushtuar ndaj sigurisë në Kosovë dhe krahas me këtë do të vazhdojmë të ndihmojmë autoritetet e Kosovës në zhvillimin e forcës së sigurisë së Kosovës. Zoti Rasmussen tha se perspektiva euroatlantike për gjitha vendet e Ballkanit, përfshirë Kosovën dhe Serbinë, është rruga më e mirë për lehtësimin e qëndrueshmërisë, sigurisë dhe përparimit në këtë pjesë të Evropës, por ai tërhoqi vërejtjen në kushtet që duhet të përmbushen për realizimin e një synimi të tillë. Applicant countries, whether we speak about the European Union or NATO, must fulfill necessary criteria. Vendet kandidate, qoftë kur flasim për bashkimin evropian apo NATO, duhet të përmbushin kriteret e domosdoshme, përfshirë zgjidhjen paqësore të mosmarrveshjeve kufitare dhe mbrojtjen e të drejtave të pakicave. Rreth 50.000 trupat e NATO-s u vendosën në Kosovë në qershor të vitit 1999, duke i dhënë fund luftës gati 2 vjeçare. 9 vjet më vonë Kosova shpalli pavarësinë e saj duke nxitur kundërshtimin e ashpër të Beogradit, i cili është zotuar se nuk do të njohë asnjëherë shtetin e ri, cilin e kanë njohur deri tash 62 vende të botës. Aktualisht diq më pak se 14.000 trupat të NATO-s kujdesen për sigurinë në Kosovë, ndërsa deri në fillim të vitit të ardhshëm ky numër pritet të bjerë në 10.000. Prishtina zyrtare pret se gjatë kësaj periudhe të forcohen mekanizmat vendes të sigurisë, posaçërisht të forcës së sigurisë së Kosovës, e cila do të ketë 2500 pjesëtar të armatosur lehtë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.